Ko pas kohe paraqitej si zë i lidhjes demokratike të Kosovës. Nga foltorja partijake madje pati kritika të ashpra për qeverinë, pjesës e cilës ishte pak kohë më herët si zë vendës ministër për integrime europiane. Se shteti i Kosovës nuk ka përmbushur obligimet e zëtuara ndaj procesit të integrimeve dhe se për këtë nuk mund të fajsohet askush tjetër veç se qeveria e Kosovës. Kështu gradualisht Arban Abrashit ju besua edhe përfaqësimi i partisë në debatet televizive në prag të zgjedhjeve të përgjithshme të 2014-s. Përmes televizionit, E në kësi debate i kualifikuari për çështje evropiane dhe në shkenca politike, tregoi që ka goxha njohuri edhe për fusha të tjera përveç politikës. ndoshta përgatitjet nuk e kanë mundësuar që loja të jetë më e mirë. Sidoqoftë duhet t'i përkrojmë ata djem, punohet me ta. Duke garuar për vota, nuk munguan as premtimet për këtë lëmi. Ligji për sponsorizime, unë e mendoj dhe LDK mendoj që është çelësi i zhvillimit, kultivimit të sportit të Kosovës. Ju do ta bëni këtë? Besoj që do ta bëjmë. Çfarë afati kohor? Brenda vitit. Brenda vitit, ligjin për sponsorizime. Në cilësinë edhe të zëdhënësit të partisë, Abrashi shpaloste edhe agjendat e kryetarit të tij. Është takim i rregullt i kryetarit dhe kryesisë së LDK-s me strukturat e tyre, përkatësisht është takim i rregullt me degët e LDK-s, ku kryetari shfrytëzoi rastin të njoftoi rreth vizitës që ka pas në Berlin dhe Bruksel. I bindur ishte edhe se Mustafa do të bëhej kryeministër. Është vendimi i kryesisë së Lidhjes Demokratike të Kosovës që LDK-s t'i takoj pozita e kryeministit, pasi edhe ka shumicën në këtë koalicion dhe ne mbesim pranë këtij qëndrimi. Kështu edhe ndodhi. Kuvendi zgjodhi qeverinë e re të Republikës Kosovës me kryeministër zotin Isa Mustafa. Urime. E Mustafa sa e mori detyrën, ja bëri një vend në qeveri. Zoti Arban Abrashi, ministri i punës dhe mirëqenies sociale. Pak ditë më vonë Abrashit ju dorëzua detyra e ministrit të punës dhe mirëqenies sociale nga Nenad Rashiq, i cili e drejtoi këtë digaster për 7 vjet. E më të marrë këtë detyrë ministri ju përvesh punës me aktivitete të shumta. Do të fillojmë zhdukjen e këtyre pamjeve cilat po i shohim. Por posti i ministrit mund të mos jetë i vetmi që Abrashi do ta ketë në qeveri. Emri i tij po përmendet edhe si opsion për detyrën e zëdhënësit të ekzekutivit, mundësi që ky deri më tani nuk e ka mohuar.